Edhe një herë mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhët. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në A2 CNN. Ky është ditari informativ i orës 19 në minutat në vijim do të ndiqni. Shtyhet vendimi për negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn tha se Holanda, Danimarka, Franca dhe Gjermania kanë kërkuar që zgjerimi të lidhet me zhvillimet në secilin vend. Degeneron në përplasje fizike konflikti mes mbështetësve të opozitës dhe policisë për ambientet e KZAZ-s në Tropoj. Mbështetësit e opozitës kanë shkatruar materialet zgjedhore të ndihmuar dhe nga policët e bashkisë. Për Partinë Demokratike, përgjimet e Bild dëshmojnë se kryeministri Rama dhe varësit e tij kanë konsumuar vepra penale të cilat kanë të bëjnë me ushtrim të ndikimit të paligjshëm të zgjedhësit nga funksionar të lartë dhe vepra e ofrimit të parave për votën. Për këto e të tjera zhvillime në raportim të drejtë për drejtë, ne do të kemi dy kolegët, Elona Gjylmi nga Kryesia e Kuvendit mbi ndryshimet e kodit penal dhe mbi përplasjen mes presidencës dhe KQZ-s, po ashtu dhe Angelo Haruni, me të cilin do të trajtojmë çështjen e remitancave. Egjipti shpall gjendjen e emergjencës kombëtare. Autoritetet i druhen protestave masive pas vdekjes së ish-presidentit Morsi. Portugalia rëmben çmimin Oscar të turizmit. Revista prestigjioze Forbes përzgjedh Portugalinë si destinacionin turistik të vitit të 2019, nisur nga numri i turistëve, infrastruktura, Bregdeti dhe natyra. Edhe një herë mirëmbrëma të gjithëve. Vendimi për çeljen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është shtyrë për në muajin tetor. Kjo është konfirmuar nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian. Eurokomisioneri Johannes Hahn ka bërë të ditur se çelja e negociatave shihet me skepticizëm nga Holanda, nga Danimarka, Franca dhe Gjermania. Vendimi i vetëm për Shqipërinë ishte shtyrja e hapjes së negociatave. Këshilli i Bashkimit Evropian miratoi konkluzionet e takimit të ministrave të vendeve anëtare për punët e jashtme dhe Evropën, në të cilat ritheksohet rekomandimi pozitiv i vitit 2018 dhe përmbushja e kushteve nga Tirana zyrtare. Në saj të kohës së kufizuar në dispozicion dhe rëndësisë së çështjes, Këshilli do të rikthehet çështjes me qëllim që të arrijë një vendim të qartë dhe thelbësor sa më shpejt e jetë mundur dhe jo më vonë se tetori i 2019-s. Lidhur me punimet e Këshillit të BE-s, Eurokomisioneri për zgjerim Johannes Hahn dhe ministri i Rumanisë për Evropën, George Siamba, mbajtën një konferencë për shtyp. Hahn ripërsëriti edhe një herë mbështetjen për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore dhe njoftoi se për këtë çështje disa vende anëtare patën kundërshti. Duhet më shumë kohë për raportin e Komisionit Evropian, i cili jep vlerësim pozitiv për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore. Holanda, Danimarka, Franca dhe Gjermania kanë kërkuar që çështja e zgjerimit të lidhet me zhvillimet në secilin vend dhe kanë kërkuar më shumë përpjekje nga ana e tyre. Hahn u pyet lidhur me krizën politike në Shqipëri dhe me përgjimet e publikuara së fundi nga media gjermane Bild. Nëse këto zhvillime ndikojnë në çeljen e negociatave, zyrtari i BE-s u shpreh kështu. Ju mund të jeni të shqetësuar rreth situatës politike në Shqipëri, në veçanti përpara zgjedhjeve lokale, por është e rëndësishme të bëjmë dallimin mes asaj çfarë është dakordsuar mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, bazuar në vendimin unanim të gjitha vendeve anëtare. Shqipëria ka pasur 5 prioritete kyçe për të përmbushur dhe sipas vlerësimit ton e ka bërë këtë. Nuk ka vonuar reagimi kryeministrit, i cili e ka quajtur një lajm shumë pozitiv shtyrjen e vendimarrjes për negociatat në muajin tetor, pavarësisht luftës pa limite të frontit politik të së keqes që po bën çmos të sakatoj vendi në sytë e Europës për të bllokuar negociatat me sharje, kërcënime, molotov dhe përgjime baltose. Shqipëria po reziston, shkruan kryeministri në Twitter. Le të rezistojmë deri në fund ofensivës së Baltës dhe të gurëve kundër Shqipërisë, të gjithë bashkë në 30 qershor përfundon reagimi kryeministrit.
Presidenti i Republikës Ilir Meta është shprehur I shqetësuar nga çfarë ai e quan një rrezik për rikthimin e regjimit të vizave Schengen për Shqipërinë. Nëpërmjet një deklarate, kreu I shtetit ka theksuar se pas depozitimit të kërkesës së Holandës për pezullimin e vizave drejtuar Komisionit Evropian, njoftimi I komisionerit për punët e brendshme Dimitris Avramopoulos, I cili paralajmëronte marrjen e masave ndaj Shqipërisë krahas Venezuelës dhe Kolumbisë, është një këmban alarmi për të gjithë. Presidenti I bën thirrje të gjithë institucioneve përgjegjëse që të ndjekin me prioritet absolut këtë çështje, duke nënvizuar se të gjithë I mbajnë mend radhët e gjata para dyerve të ambasadave. Pas shqetësimit të presidentit, ka reaguar kryeministri Rama, I cili garanton se nuk ka asnjë shans që të rikthehen vizat. Ilir Meta të shqetësohet për vizën që I vuri figurës së kreut të shtetit, duke u bërë pjesë e frontit politik kundër zgjedhjeve dhe kundër drejtësisë. Kjo luftë e turpshme kundër Shqipërisë do dështojë me turp, shkruan Rama. Dërgimi I materialeve zgjedhore në komisionet zonale të administrimit zgjedhor ka provokuar përplasje mes uniformave blu dhe mbështetësve të Partisë Demokratike. Punonjës të policisë bashkiake të Tropojës dhe mbështetës së Partisë Demokratike kanë thyer derën e KZAZ-s numër 9, e cila ishte vendosur në ambientet e muzeut të qytetit. Ky veprim ka ardhur pas disa shkresave që bashkia I kishte dërguar antarëve të KZAZ-s për të liruar ambientet dhe për të dorëzuar materialet në bashki, duke u bazuar në vendimin e presidentit të Republikës që ka anuluar 30 qershorin si datë për mbajtjen e zgjedhjeve lokale. Gjatë këtyre momenteve ka patur edhe përplasje fizike me forcat e policisë. Materialet e kutive të votimit janë hedhur, ndërkohë që kompjuterat janë dërguar në ambientet e bashkisë. E pas Shkodrës, Tropoja është edhe qyteti I dytë ku bashkia përplaset me policin për lirimin e ambienteve të KZAZ-ve. E ne tani do të kemi në një komunikim telefonik kryetarin e Bashkisë së Tropojës, zotin Besnik Dushaj, për të na sqaruar më tepër lidhur me atë se çka ka ndodhur sot në Tropojë. Zoti Dushaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Si nisi konflikti sot? U ndërhyr me forcë në ambientet e KZAZ-s, është hapur dera, janë hedhur materialet zgjedhore, janë marrë kompjuterat. Kush hyri brenda KZAZ-s? Me takimin e dalë zgjedhje nga presidenti I Shqipërisë, Bashkia Tropojës e unë cilësinë e kryetarit bashkisë kena marrë gjitha masat në përputhje me detyrat që na ngarkon kodi zgjedhor që plotësojmë gjitha. Kena hartu listën paraprake zgjedhje, listën përfundimtare, kena caktuar gjyrat e KZAZ-s, kena caktuar qendrën e numërimit votave. Me anullimin, me daljen e dekretit për anullimin e zgjedhjeve, na kena njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përgjithësi kena njoftuar kryeministin e Shqipërisë, presidentin e Shqipërisë, prefektin e qarkut kushtë, që në lirojnë ambientet që kishim nëshuar. Ata në përgjigjë se na nuk e bëjmë këtë punë, sepse Komisioni I Zgjedhjeve, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve pa vendos që të vazhdojnë zgjedhjet. Na kena njoftuar Komisionin e KZAZ në mënyrë që të na lirojnë ambientet, sepse edhe fatkeqësisht ata kishin futur edhe në disa zyre në muze, si me zemem unë I kisha caktuar te Pallati I Kulturës. Ta kishin shkuar dhe ishin hyrë në muze, ju kanë ndarë ju kanë ndu zyrë të përshtatshme. Po. Pra ne u kërkuam që t'i lirojnë. Njoftuam komisariatin e policisë për mbështetje, ata ne u përgjigjen se na nuk pyesim për ju, nuk sigurisht që nuk ndërhyjmë sepse Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka vendosur që mu zhvilluar zgjedhjet. Policia bashkiake shkon edhe I kërkon komisionit që të lirojnë, largojnë materialet e diçojnë aty ku e dinë ata. Ndërhyn policia e anit konfliktohet me policinë e bashkisë, sigurisht I ofendon, I përçmon, atër njerëzit aty afër qendrës ku ishin komisioni afër muzeut, ishin edhe njerëz në një lokal, njerëz të irrituar, dulen, atër fatmirësisht nuk pati ndonjë temtem as nga forcat e rendit, as nga qytetarët e Tropojës. Po, zoti Dushaj, ndërkohë, pas kësaj, ka pasur persona të shoqëruar apo arrestime? Kanë filluar me shoqëruar persona, kanë prunë forca speciale nga Tirana, që po ushtrojnë terror e dhuntë për Tropojë. E gjenë rastin të kërkojt ministrit Mençën Ditari forca speciale nga Tropoja. Ata që të bajnë absolutisht Tropoja nuk ka me mujtë me nënshtrua. E kanë provu edhe më përpara, kanë nuk e nënshtrua në kohën e diktaturës, që po nënshtrua në diktaturën e ranë. Pra ka persona të arrestuar? Po, kanë filluar me arrestua dhe persona. Mirë, aktualisht... Kanë arrestuar krej qytetin e Brancurit me policë ardhën edhe nga Tirana, e nga Shkodra, forca speciale.
Zoti Dushaj, aktualisht kush e ka në dorëzim KZ-n bashkë me materialet zgjedhore? Edhe njëherë se kom shumë pak valë. Po, materialet zgjedhore kush i ka në dorëzim aktualisht bashkë me ambientet e KZ-s? Për ata duhet me i pyet komisionin zonal zgjedhjeve, jo ne, sepse na nuk dim kush i ka. Po KZ-ja është, ambientet e KZ-s janë liruar? Po janë liruar, ambientet e KZ-s janë liruar. Momentalisht janë në administrim bashkisë. Çfarë do të ndodhë në vijim? Pas kësaj që ndodhi sot, çfarë do të ndodhë në vijim? Çfarë masash të tjera do të merrni ju hapa? Unë si kryetar bashkia Tropojës e qytetarët e Tropojës janë të vendosur me zbatue e me mbrojt kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Edhe nëse do duhet të përplaseni me policinë e shtetit dhe do të vijojnë arrestimet? Ne sigurisht që nuk dëshirojmë mu përplas me policinë e shtetit. Por në qoftë se policia e shtetit provokon, sigurisht që njerëzit e qytetarët e irrituar nuk kanë se si mu nënshtrua. E sigurisht që do të nënshtrua. Mirë, unë ju falenderoj për këtë komunikim telefonik. Faleminderit ju. Ishim në një komunikim telefonik me kryetarin e bashkisë së Tropojës, zoti Dushaj, i cili na ka sjell të tjera informacione mbi situatën e regjistruar sot në Tropojë pranë ambienteve të KZ-s, ndërkohë njëjti konflikt për ambientet e KZ-ve është edhe në Shkodër. Kryetaria e bashkisë së këtij qyteti, Voltana Ademi, tha se bashkia po respekton ligjin dhe dekretin e presidentit për anullimin e datës 30 qershor për zgjedhjet lokale. Si kryetare e Bashkisë së Shkodrës kam detyrimin ligjor të bëj gjithçka për kontrollin e territorit të bashkisë, duke mos lejuar asnjë puç institucional të bandave të Edi Ramës që drejtojnë policinë, prefekturën dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të mbështetur nga Policia e Shtetit, sot në mëngjes, persona të pa identifikuar kanë tentuar të shpërthejnë derën e Pallatit të Sportit, por nuk ja kanë dalë pas ndërhyrjes së policisë bashkiake. Për këtë cënim të rënd të autonomisë vendore nga qeveria e Edi Ramës kanë vënë në dijeni institucionet dhe organizmat ndërkombëtare për të cilat qeverisja vendore e qyteteve është e shenjtë. Edi Rama mund t'ja ketë dalë me çfarë do lloj makinacionesh, të asgjësoj dhe të minoj institucionet që kontrollojnë pushtetin e tij, gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, prokurorin. Por nuk do t'ja dalë të nënshtroj Shkodrën dhe të asgjësoj vullnetin e shkodranëve për të zgjedhur si qytetar europian në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pikërisht kjo situatë e regjistruar në Shkodër, po ashtu edhe në Tropojë, ka sjellë një përplasje mes institucionit të presidencës dhe KQZ-s, të cilët siç e tham pra janë përplasur për sa i përket vijimit ose jo me përgatitjen e zgjedhjeve lokale në 30 qershor. Elona Gjylmin kemi në një komunikim të drejt për detajet të tjera. Elona, pse janë përplasur sot këto dy institucione? Ishte një deklaratë e zëdhënëses së KQZ-s Vjol, zonjës Drilona Hoxhaj, e cila i bënte thirrje të gjithë komisioneve të administrimit zgjedhor në varësi të KQZ-s që të vazhdojnë procedurat dhe ta injorojnë dekretin e presidentit të shtetit që anullonte pikërisht datën e zgjedhjeve. Kaq ka mjaftuar që kreu i shtetit nëpërmjet zëdhënësit të bënte thirrje se po i monitoron të gjithë institucionet që po shkelin ligjin dhe po e bëjnë në mënyrë të përsëritur dhe po i shërbejnë forcave të errta të huaja apo vendase që kanë qëllim sjelljen e destabilitetit në Shqipëri. Unë juftoj të ndiqni kronikën. Përballë kësaj situate në Tropojë e Shkodër, që mund përsëritet edhe në qytete të tjera në ditët në vazhdim, KQZ i bën thirrje strukturave të saj të injorojnë dekretin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve. Të konsiderojnë si inekzistent aktin e presidentit datë 10/6/2019. Zëdhënësja e KQZ-s Drilona Hoxhaj i vujtoi drejtuesve të Bashkive Demokrate që u kërkojnë KZ-ve të lirojnë ambientet se po kryen vepër penale, e cila mund të heqë mundësinë për të punuar sërish në shtet. Dhe do t'i drejtohet organeve kompetente për të garantuar zbatimin e ligjit. Penalizimi për këto vepra është edhe shkak për mos zgjedhje, mos emërim në funksionet publike, sipas ligjit 138/2015, i njohur si ligji i dekriminalizimit. Zëdhënëses së KQZ-s ju përgjigj zëdhënësi i presidentit, kush po shkel ligjin po mbahet shënim, por presidenca flet dhe për grupime të errëta të huaja që kërkojnë destabilitet në Shqipëri.
Presidenti mban shënim të gjithë personat që shkelin ligjin dhe provokojnë tensione artificiale, të cilat u shërbejnë vetëm atyre grupimeve të errta vendase dhe të huaja që kërkojnë destabilitet në Shqipëri dhe rajon, me qëllim defaktorizimin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Të gjitha bashkitë e drejtuara nga opozita i kanë dërguar shkresa KQZ-s dhe KZZ-ve që të lirojnë ambientet publike. Elona, si do të vijojë kjo situatë? Do vazhdojnë të lëshohen dy urdhra të ndryshëm nga presidenca dhe nga KQZ? Po, Viol, të gjitha bashkitë demokrate i kanë dërguar shkresa që më herë dhe vazhdojnë ta përsërisin nëpërmjet të shkresave thirrjen e tyre ndaj institucioneve në varësi, siç janë shkollat dhe mjediset të tjera publike, që të mos lejojnë zhvillimin e zgjedhjeve. Ndërkohë, nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nëpërmjet deklaratave apo dhe shkresave të tjera i bën thirrje që të vazhdohet puna pasi dekreti i presidentit është nul. Në ditët në vazhdim presin të tjera zhvillime. Kujtojmë që mbas ditën e sotme kemi pasur një situatë të ngjashme edhe në Bashkinë e Kamzës, që prej shumë vitesh është drejtuar nga demokrati Xhelal Ziu. Por siç e thash, kanë paralajmëruar të tjera tensione për aq kohë sa policia e shtetit njeh të tjera urdhra, ndërsa policia bashkiake në këto bashki të drejtuar nga demokratët njeh të tjera urdhra. Mirë, ndërkohë Elona, ti je te kryesia e kuvendit, çfarë po ndodh? Po është mbledhur Komisioni i Ligjeve Viol për të shërtuar amendamentet në Kodin Penal, amendamentet të cilat të parashikojnë dashpërsim të masave për personat që bllokojnë rrugët. Kujtojmë që një ndër protestat e opozitës, një ndër format e protestave të paktën 2 herë ishte ajo nëpërmjet bllokimit të akseve kryesore në vend, ndërsa goditja e efektive të policisë apo titullarëve të tjerë publik dënohet me burg më tepër nga ç'ishte parashikuar në Kodin Penal. Gjatë mbledhjes në Komisionin e Ligjeve, zoti Manja bëri të ditur se do të kemi një seancë nesër për nisjen e procedurave për shkarkimin e presidentit të Republikës. Kujtojmë se u depozituan në ditën e hënë firmat e mbledhura nga socialistët, 55 firmat ku kërkonin nisjen e procedurave për shkarkim dhe do të konkretizohet pikërisht ditën e nesërme i gjithë kjo procedurë dhe më pas parashikohet mbledhja dhe kalimi i gjithë kësaj çështje në Komisionin e Ligjeve, ku do të vendoset nëse do të kemi ngritjen e komisionit hetimor për shkeljet që pretendon Partia Socialiste se ka kryer presidenti dhe më pas do të kalohet në votim në seancë plenare, po e gjithë procedura parashikon të paktën 3 javë ko. Falenderoj, ne ishim me kolegen Elona Gjylmi. Nga Londra, kryeministri Rama ka ironizuar protestat e opozitës dhe ka tentuar të minimizojë impaktin që ato kanë për te kufive. Rama ka folur edhe për bashkimin evropian si një rrugë plot sfida. Edhe në Londër, kryeministrin Edi Rama nuk e lan pa një mirëseardhje me protesta simbolike. Shefi i qeverisë ishte i ftuar në forumin ekonomik së bashku me homologët e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Rama përgënjeshtroi mes batutash impaktin që po japin protestat në vend, madje shkoi edhe më tej, kur foli për një paket all inclusive edhe me turizëm protestash brenda. When you watch Albania today through the pictures, one may think, oh my God. Kur shikoni Shqipërinë sot përmes pamjeve, thoni, o Zot, ky nuk është një vend për të pushuar, për të investuar, por është. Ajo që po ndodh nuk është revoltimi i popullit, por problem politik. Protesta mund të jetë pjesë e paketave tona të mëdha turistike, dhe ato ndodhin si koncerte. E keni parasysh? Të shtunave në orën 8, nëse doni të shihni një protest, ju mund të rezervoni një vend për rreth. Nuk është i gjithë vendi në flak, është vetëm bulevardi kryesor. Ata vinë, bëjnë gjërat e tyre përmes molotovëve, por nëse rrini në një distancë të konsiderueshme, ju mund të ndiqni. Kjo është një gjë që nuk e gjeni tjetër kund në Europë. Kryeministri Edi Rama deklaroi se Shqipëria është vendi më pro-europian, madje e krahasoi atë edhe me një martesë dhe një divorc, nga ku nuk la jashtë edhe përvojën personale. First you need to have it. So it's like, marrying. Pasi të arrish lidhjen me Bashkimin Evropian, mund të bësh si zgjodhi Britania, të ikësh, por në fillim duhet të ndërtosh. Pra është si martesa. Të gjithë thonë se nuk është aq fantastike sa duket, por s'ka rëndësi, ti e do gjithsesi. Brexit vërtet i ngjan. Pastaj divorci mund të ketë disa faza, e them nga përvoja. Por të divorcohesh nga Europa duket se qen ka maks. Qen ka lloj i gruas që s'mund ta ndash dhe pa marrëveshje është sa më keq. It's a kind of wife that, you can't, and with the no deal it's even worse.
Partia organizoi një protestë në Londër kundër kryeministrit Rama me pankarta dhe me thirrje Rama ik. Mbështetësit e opozitës kanë kërkuar largimin nga detyrat të kryeministrit Rama pas publikimit të përgjimeve të fundit nga gazeta gjermane Bild, ka bërë të ditur zyra shtypit e selis blu, e cila ka publikuar dhe këto pamje. Kryetari i Partisë Demokratike në Londër, Naim Hasani, tha se këto përgjime dëshmojnë se qeveria ka ardhur në pushtet nëpërmjet mashtrimit, krimit elektoral, blerjes dhe shitjes së votës. Shqiptarët nuk mund ta tolerojnë një diktaturë të re në Europë, nuk mund ta tolerojnë sundimin e Shqipërisë nga një oligark, nga një krye kriminal, është shprehur ai. Përgjimet e Bild tregojnë se qeveria e Edi Ramës ka vepruar si një grup kriminal, thot Partia Demokratike. Sekretari i përgjithshëm Gasment Bardhi tha se zyrtarët e përfshirë në vjedhje votash nga Partia Socialiste duhet të shkojnë para drejtësisë, e shkeljet e ligjit nga ana e tyre, duke nisur nga kryeministri. Sipas demokratëve, dënohen nga 1 deri në 5 vite heqëlirie. Për demokratët, përgjimet e publikuara nga Bild tregojnë se qeveria e Edi Ramës ka vepruar si një grup kriminal për vjedhjen e votave. Damian Gjiknuri, Vangjush Dako, Pierin Dreo, Ulsi Manja, Sajmir Tahiri, Tauland Balla, Arben Keshi, Drini Gjeçi, Artan Gaci, Salis Kura, Bekim Krashi dhe çdo person tjetër që i garantojnë Edi Ramës funksionimin e skemës tij kriminale për vjedhjen e zgjedhjeve janë sot e kësaj dite të pandëshkuar nga drejtësia. Për secilën prej 16 përgjimeve, demokratët referuan dënimet që parashikon kodi penal për zyrtarët që sipas tyre janë faktuar se kanë blerë vota dhe kanë kërcënuar shqiptarët për votën. Është vetë kryeministri i vendit, funksionari më i lartë, e që përdor burime njerëzore me qëllim favorizimin e një partie politike ose kandidati në zgjedhje, kjo për bërshkelje ligji, dhe dënohet me burg nga 1 deri në 3 vite. Sekretari për çështjet ligjore, Çlirim Gjata, tha se dënimet parashikohen nga 1 deri në 5 vjet burg. Pazar më i ndyr politik për blerjen e votës dhe kriminal për blerjen e votës nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. I pyetur nga dy CNN nëse është Partia Demokratike që po organizon pengimin e procesit zgjedhor në disa bashki, si në rastin e Tropojës, sekretari i përgjithshëm Gasment Bardhi u shpreh. Shqipëria që kërkon ndërtojë Edi Rama, ku ai është edhe gjykat, edhe prokurori dhe gjykat kushtetuese, sigurisht që nuk mund pranohet as nga Partia Demokratike dhe as nga zyrtarët e përgjegjshëm përfshirë këtu kryetarët e bashkive në detyrë, të cilët respektojnë shtetin e së drejtës. Ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani është paraqitur në prokurori, ku ju komunikua marrja si pandehur lidhur me çështjen e financimeve ruse, për të cilat organi akuzës mendon se janë përdorur për të paguar aktivitetin lobues të selis blu në Shtetet e Bashkuara para zgjedhjeve të 2017-s. Prokuroria e Tiranës merr të pandehur ish sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike. Arben Ristani akuzohet për pastrim parash dhe falsifikim dokumentash zyrtar. Për më shumë se një orë, ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike ju përgjigj pyetjeve të prokurorëve të çështjes në prokurori, lidhur me hetimet e nisura për lobimin e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara. Jashtë zyrave të prokurorisë, Ristani tha se prokuroria ka ngritur një akuzë të nxitur dhe organizuar politikisht kundër opozitës. Çështja është nxitur dhe organizuar politikisht për të bërë pis Partinë Demokratike dhe organet e saj, siç është dhe pozicioni im si ish titullar i Partisë Demokratike. Do të mbroheni përpara gjykatës. Ai tha se prokuroria nuk ka asnjë provë që vërteton lidhjet e tij me akuzat. Nuk më njohën me asnjë lloj dokumentacioni, këtë po ju them. Janë duke fluturuar në ajër dhe janë të nxitur dhe të përkrahur dhe të organizuar politikisht. S'ka asnjë
shkres, asnjë fjalë, asnjë veprim. Si erdhët pikërisht një ditë pas thirrjes së prokurorit? Pse ishte kjo lëvizje? Sova, kjo është lëvizje ime, nuk ka të bëjë me thelbin e çështjes. Thelbin ju përsërita dhe ju thash se si që. Për lobimin me Shtetet e Bashkuara po hetohet edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. I pyetur nëse ai do të paraqitet në prokurori, numri 2 i Partisë Demokratike Bardhi pranoi se ai është i gatshëm të paraqitet. Takime me truproja të gardës kam pasur, kjo është puna ime e përditshme, të takoj dhe t'i pyes ata. Është kjo përgjigja e ministrit të brendshëm Sandor Leshaj, i pyetur në Vlorë lidhur me kërcënimet ndaj kreut të opozitës Lulzim Basha. Edhe pse pranoi se ka takuar truprojën, Leshaj ka mohuar të kishte informacione për kërcënime ndaj Bashës. Ministri i brendshëm Sandor Leshaj ka pranuar nga Vlora se e ka takuar shoqëruesin e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Bashës, por e ka cilësuar këtë si një rutinë të punës së tij të përditshme, ku ai takon shumë truproja të gardës, ndërsa ka konfirmuar edhe një herë se nuk disponon asnjë informacion për kërcënime ndaj kreut të opozitës shqiptare. Siguria e Bashës nuk kam në informacion që është e kërcënuar. Sigurisht jam në vendje të një letre dje që kanë shtruar disa pyetje, por nuk kam informacion që siguria e Bashës të jetë e kërcënuar në mënyrë specifike. Puna ime është të takoj me oficerët e gardës, me oficerët e policisë, me këtë punë merrem gjithë ditën. Takoj oficerët e gardës dhe të policisë, sepse këtë punë ka. Sa kaq në lidhje me situatën e krijuar në vend, ku bashkitë e djathta po kërkojnë heqjen e KZAZ-ve në respekt të dekretit të presidentit, Leshaj u shpreh se askush nuk mund të ndërhyjë me forcë për të penguar procesin zgjedhor që është një drejtë kushtetuese. Sa i përket ndërhyrjes ose tentativës tek këtu këtë ndonjë kryetari bashkie, duhet të them këtë që afati i mandateve të kryetarëve të bashkive mbaron tani. Ka një afat 4 vjeçar për të shtruar funksionet. Nëse ky afat mbaron, është absurde, është paradoksale të mendojmë që një kryetar bashkie dele lufton me forcë për të zgjatur arbitrarisht afatin ose mandatin e tij. Forcë nuk mund të ushtrohet sepse është kundër ligjit. Dalin përtej ligjit po përdorin forcën. Dhe kam rastin t'i ftoj që të kthjellohen dhe të afrohen tek ligji, sepse në qoftë se do të ushtrojnë veprime të pamenduara dhe jo në përputhje me ligjin, do të ballafaqohen vetë me të. Vijojmë të tjera çështje, mos plotësimi i trupës gjykuese u bë shkak për një tjetër seancë të dështuar të gjyqit ndaj Emiliano Shullazit dhe ndaj bandës së tij në apelin e krimeve të rënda. Trupa ka mbetur me 2 antar, pasi vetëm pak ditë më parë është pranuar kërkesa e Shullazit për përjashtimi nga gjykimi të gjyqtares Saida Dullani. Apeli ka vënë djeni KLG-n dhe i ka kërkuar delegimin e një gjyqtari, por deri më sot nuk ka asnjë përgjigje. Nga ana tjetër, i pandehuri Gilmando Dani ka kërkuar gjyqtares Albana Boksi që të dorëhiqet nga çështja pasi sipas tij është në konflikt interesi. Seanca u shtypur në datën 25. Gjykata për krimet e rënda la në arrest me burg Hasan Kanaçin, një arrestuar i fundit për supergrabitje në Rinas. Punojësi i aeroportit, i cili ishte një nga personat përgjegjës për ngarkimin e parave në avion, pretendon se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen e 9 prillit, por nga ana tjetër prokuroria ka dyshime të forta se 48 vjeçari ka njoftuar grupin e grabitësve për orarin e lëvizjes së automjeteve të cilat transportonin milionat e eurove në pistën e aeroportit. Për grabitjen e 5.8 milionë eurove janë vënë në pranga edhe Ragip Hajdini, Elton Pikli, Renaldo Sulaj, Oltian Veseli, Sajmir Çela dhe Alkond Bengasi. Dëshmia e Bengasit ka rezultuar kyçe për zbulimin e grabitjes ku mbeti i vrarë organizatori Admir Murataj. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka konfirmuar në detyrë gjyqtarin Kastriot Selita, kryetar i gjykatës administrative të apelit. Selita ka rezultuar i pastër në të 3 kriteret e rivlerësimit. Komisioni i pavarur i kualifikimit dha të martën një karton jeshil për Kastriot Seliton, kryetarin e gjykatës administrative të apelit. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zotit Kastriot Selita, me detyrë gjyqtar kryetar gjykatës administrative të apelit. Ky vendim deklaroi gjyqtarin Selita si të përshtatshëm për sistemin gjyqësor. 2019. Faleminderit.
Kryetari i apelit administrativ rezultoi pastër në të 3 kolonat ku bazohet procesi i vetingut në pasuri, figurë dhe aftësi profesionale. Gjatë seancës dëgjimore të zhvilluar javën e kaluar, KPK vlerësoi se gjyqtari dhe bashkëshortja e tij justifikonin në të ardhurat të lishme një apartament në Tiranë, si edhe një dupleks dhe truall në Lalez. Në lidhje me integritetin e figurës, DSIK vlerësoi të përshtatshëm Selitën, duke theksuar mungesë të kontakteve të tij me persona të inkriminuar. KPK shqyrtoi edhe 2 ankesa të bëra nga një grup gjyqtarësh të apelit në lidhje me një vendimarrje të një trupe ku ishte antar dhe Selita, si edhe për një kontakt të papërshtatshëm të tij. Pas shqyrtimit të fakteve dhe të argumenteve kundërshtues të kryegjyqtarit të apelit, trupi gjykues i KPK-s i vlerësoi denoncime të pabazuara dhe të paprovuara. Konfirmimi në detyrë duket rruga e vetme në veting për prokuroren e krimeve të rënda Manjola Kajana, kandidate për prokurorinë e posaçme antikorrupsion SPAK. Në seancën dëgjimore të së martës, KPK nuk ka konstatuar asnjë problem në pasuritë e saj. DSIK vlerësonte përshtatshmërinë e prokurores për vijimin e detyrës dhe hetimi i thelluar konfirmonte se ajo nuk kishte kontakte me personat e inkriminuar. Kajana rezultoi e përshtatshme edhe për sa i përket aftësive profesionale, ndërsa komisioni ka deklaruar se për të nuk ishte bërë asnjë denoncim nga ana e publikut. Ne do të vijojmë më tej me të tjera informacione, më tepër se 220.000 familje shqiptare jetojnë sot me para të cilat të dërgohen nga jashtë. Vlera e remitancave është në një cikël të ri rritjeje si pasojë e valës së re të emigracionit, duke kulmuar vitin e kaluar në rreth 1.2 miliard euro. 1/3 e familjeve i përdorin këto para për të përballuar shpenzimet për ushqime dhe ilaçe. 1 në 4 familje shqiptare përfitojnë të ardhura nga emigrantët, para që janë burimi vetëm i jetesës për pjesën ndërmuese të tyre. Janë gjithsej 220.000 familje që jetojnë me këto të ardhura, në pamundësi të një burimi tjetër. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë zbulojnë se 1/3 e remitancave përdoren për shpenzime bazë, të ndryshe për ushqime dhe ilaçe, ndërsa vetëm 2 në 5 familje arrin të kursejnë një pjesë të parave që marrin nga jashtë. Sjellin para nga jashtë? Ka herë pa, ka herë ja. Për çfarë i shpenzoni ato para që u sjellin? Ushqime për gjonën. Me ato jetoj. Vlera e remitancave është rritur për gjatë viteve të fundit, duke kulmuar në 1.3 miliard euro në fund të 2018-s. Nga kjo shumë, vihet re një shtimi të ardhurave nga puna, nga emigrantët sezonal që punojnë me periudha jashtë vendit dhe që përbëjnë 40% të dërguesve. Pjesa tjetër janë emigrantë përhershëm, që shpesh kanë mbi 10 vjet që dërgojnë para në shtëpi. Pjesa më e madhe parave nga emigrantët dërgohen nga Italia dhe Greqia, përkatësisht me 35 dhe 32%. Ndërsa në rritje janë edhe shumat që transferohen nga Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Gjermania. Banka e Shqipërisë ka nisur një projekt në bashkëpunim me Bankën Botërore, të quajtur Greenback 2.0, për uljen e kostove të dërgesave, që në vendin ton llogariten në 8.9% të vlerës së transfertës. Do të vijmë të flasim për këtë çështje, kemi në një komunikim të drejtë për drejtë gazetarin ton të ekonomisë Angelo Haruni. Angelo, a është i lidhur ky fluks i remitancave me valën e re të largimeve nga vendi? Në fakt, Viol, ka një korelacion të drejtë për drejtë midis numrit të emigrantëve që largohen nga vendi dhe parave që vinë në Shqipëri. Nuk janë pak, por janë rreth 250.000 shqiptarë që janë larguar nga vendi jonë në 6 vitet e fundit. Të llogarisim një numër të saktë të emigrantëve apo të diasporës shqiptare është vështirë, por llogaritet në 1.2 milion shqiptarë që jetojnë jashtë vendit dhe sigurisht që kontribuojnë në familjet e tyre përmes parave që ata arrin të kursejnë. Megjithatë, disa ekspertë argumentojnë se kjo nuk është totalisht ajo që ka sjellë të rritjet e remitancave. Sipas tyre, nuk janë emigrantët e rinj ata që sjellin para, por janë ata që janë stabilizuar, që kanë vite që jetojnë në emigracion, dhe tashmë ekonomitë e vendeve ku ata jetojnë janë përmirësuar, duke bërë që ata të kenë mundësi më tepër të sjellin të ardhurat në vend. Kjo justifikohet edhe me faktin që një emigrant i ri, i cili largohet nga vendi, duhet një farë kohë që të stabilizohet në tregun e punës dhe të përpiqet që të dërgojë gjithmonë më tepër para në vend. Ndoshta në fillim ai dërgon në sasi të vogla dhe kjo duket ndjeshëm edhe tek paratë që vinë nga vendet e reja të imigracionit, siç janë Gjermania apo Anglia. Bizotrojnë vendet tradicionale, siç ishin Italia apo Greqia, dhe kjo mbështet pikërisht atë
tezën e disa ekspertëve se këto para vijnë nga emigrantët të cilët janë stabilizuar, për emigrantët e vjetër. Një nga ata të cilët e ndan këtë mendim është edhe eksperti Kosta Barjaba, të cilin unë ftojmë që ta ndjekim argumentet e tij të dhëna në emisionin A2 Business. Flukset hyrëset e emigrantëve të remitancave vinë më shumë nga emigrantët që janë në vendet. Pra, jo nga emigrantë të rinj, por nga emigrantët që janë instaluar në tregjet e punës të vendeve pritëse dhe në shoqëri pritëse, sepse pra nga ata emigrantë përhershëm dhe vetë statistikat e Bankës së Shqipërisë thonë që rreth mbi 60% e remitancave vinë nga emigrantë e përhershëm. Dhe kemi parasysh që emigrantë e përhershëm përbëjnë po sipas këtyre statistikave mbi 80% të emigrantëve shqiptar. Emigrantët e rinj nuk janë në gjendje, kuptohet, sepse kostoja hyrjes në tregun e punës, kostoja e instalimit në tregje dhe në ekonomitë e vendeve pritëse, pra kostot fillestare të instalimit nuk i lejojnë ata të dërgojnë para më njëherë. Angelo, ndërkohë këto para të cilat vinë nga jashtë, vitin e kaluar kanë qenë 1.2 miliard lekë. Si ndikojnë në ekonominë shqiptare? Sigurisht që janë shumë konsiderueshme parash, më e madhe se vetë eksportet apo se sa investimet e huaja direkte. Ato ndikojnë në ekonomitë familjare, nxisin konsumin në vend, shkojnë për arsim, shkojnë për shëndetësi, shkojnë për investimet e reja, ndoshta në një biznes për familjarët apo për ata që duan të rikthehen. Por gjithashtu nga një shqetësim. Ekonomia shqiptare tashmë duhet jetë kaq shumë e varur nga remitancat, nuk kemi më një vend që ndoshta para 10 apo 20 viteve të mund ta kishim këtë peshë, gati 10% e ekonomisë shqiptare. Nuk kemi vetëm ne, është edhe gjithë rajoni i Ballkanit, i cili ka një peshë të lartë dhe një varësi të lartë ndaj këtyre remitancave. Ne krahasohemi së bashku me Ballkanin, krahasohemi me vendet e dyta apo të treta të botës për sa i përket kësaj varësie dhe kësaj brishësie të ekonomisë shqiptare. Ne do të gjejmë forma të reja, ndoshta edhe t'i kanalizojmë këto investime, këto para që vinë nga jashtë drejt më shumë mundësive, drejt investimeve të reja që sjellin një fryt tjetër në ekonomi përveç se nxisin konsumin apo ndihmojnë familjet e varfra. Gjithashtu një tjetër problem i cili duhet theksuar është që këto para që vinë drejt familjeve krijojnë të ardhurat të garantuara për një pjesë të madhe të rinjve apo të familjeve në përgjithësi. Dhe këta të rinj çfarë bëjnë? Ata synojnë që në të ardhmen të bëjnë të njëjtën punë, pra të bëhen imigrantë si të afërmit të tyre, kushërinë dhe nuk dinë arsye tjetër. Kështu ata largohen nga tregu punës, largohen nga Shqipëria duke krijuar një rreth vicioz i cili do ta dëmtonte ekonominë në tërësi. Falenderoj, ne ishim me Angelo Harunin. Ndërkohë, Komisioni i Ekonomisë ka miratuar kontratën e partneritetit publik-privat për një nga rrugët më të debatuara, bëhet fjalë për aksin Milot-Ballldren. E kjo për shkak të kostove të larta që arrin rreth 15 milionë euro për kilometër. Debatet për vlerën e lartë të rrugës dhe gjendjen e kompanisë që do ta ndërtojë atë nuk kanë munguar në komision. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miraton kontratën koncesionare të formës PPP për rrugën Milot-Ballldren, një ndër më të diskutuarat për shkak të kostove të larta. Rruga është e gjatë 17.3 km dhe vlera totale e ndërtimit të saj do të arrijë në 256 milion euro përfshi TV-shën. E thënë ndryshe, rreth 15 milion euro për kilometër. Kostot e larta dhe mundësitë e kompanisë për ta ndërtuar këtë segment kanë shkaktuar debate në komision. Rruga është brenda parametrave të cilat janë aplikuar në Republikën tonë dhe janë të mbështetura në standardet dhe manualet e projektimit të rrugëve. Nuk jemi referuar çmimeve të cilat mund të jenë nga vende tjera ose që mund të kenë më të shtrenjta ose më të lira, jemi referuar gjithmonë manualeve tona dhe analizave të çmimeve që janë bërë në Shqipëri për rrugët ekzistuese dhe manualit i cili i fundit i përditësuar është i vitit 2015. Rrugët fushore, sipas statistikave dhe malore qofshin, të bëra në vendin ton, nuk e kanë thyer këtë rekord deri më sot. Pra ato kanë qenë diku në kufit e 1 deri 1.5 milion euro. Sipas projektit, rruga pritet të ndërtohet për 4 vjet e gjysmë dhe të mirëmbahet nga kompania ndërtuese për një periudhë 8 vjet e gjysmë. Pavarësisht të paralajmërimeve për sanksione, Turqia duket e vendosur të mos heqë dorë nga kërkimet për gaz natyror pranë Çipros. Ministri i Energjisë Don Mez tha të martën se do të dërgonin një anije të dytë hulumtuese që do të nisë punën në fillim të muajit korrik.
Zona e pasur me gaz natyror në lindje të Mesdheut ka përplasur Turqinë dhe Shqipërin. Nikosia e konsideron atë si një zonë ekskluzive ekonomike, por Ankaraja nuk është dakord. Greqia dhe Çipri thanë të hënën se do të shtyjnë partnerët europian që të marrin masa kundër Turqisë, e cila ka edhe një anije tjetër në rajon. Sipas ministrit e energjisë të cituar nga agjencia e lajmeve Anadolu, mjeti po vijon kërkimet në një zonë në perëndim të Çipros. Egjipti shpall gjendjen e emergjencës pas vdekjes së ish-presidentit Mohamed Morsi, 67 vjeçari, i cili humbi ndjenjat dhe vdiq në gjykatë, është varrosur të martën në lindje të Kairos. Autoritetet egjiptiane dekretojnë nivelin maksimal të emergjencës pas vdekjes së ish-presidentit Mohamed Morsi, me frikën e manifestimeve masive. Në Kairo u shtua prania e forcave të armatosura dhe u shumëfishuan rojet në sheshe dhe godina qeveritare. Ish-presidenti u varros të martën në lindje të Kairos, disa orë pasi humbi ndjenjat dhe vdiq në gjykatë. Ai ndëroi jetë pak pasi dha deklaratën përfundimtare në procesin ku akuzohet për spionazh. Ai foli 7 minuta para se seanca të shtyhej. Deklaratën e tij e mbylli me vargjet e një poezie: "Vendi im është i dashur, edhe nëse është i shtypur dhe njerëzit e mi janë të nderuar, edhe nëse janë të padrejtë me mua." Djali i Morsit, Ahmed, pohoi në një postim në Facebook se agjencitë e sigurisë nuk kanë lejuar që jati të varroset në varrezën familjare në vendlindjen e tij në provincën Sharkia. Organizata për të drejtat e njeriut e Amnesty International kërkoi hetime të paanshme, të plota dhe transparente të rrethanave të vdekjes së Morsit. Ishte eksponenti i lartë i lëvizjes islamike e Vëllazëria Myslimane, tani e jashtëligjshme, ka qenë në paraburgim që kur ushtria e rrëzoi nga pushteti në 2013. Ai po gjykoi për akuzat e spionazhit. Familja e Morsit dhe aktivist kanë ngritur shpesh shqetësimet mbi gjendjen e tij shëndetësore dhe periudhat e gjata të mbajtjes në izolim. Kundërshtarët ishin të frikshëm dhe ankthi u konfirmua. Shorti në Nyon vendosi që kundërshtari Partizanit në turin e parë eliminator të Champions League të ishte skuadra e dytë më e vështirë, bëhet fjalë për Karabakun. Kampionët e Shqipërisë do të luajnë përballë ish skuadrës Ansia Gollit, 6 herë kampione me radhë e Azerbajxhanit. Vlera e merkatos së kësaj skuadre përllogaritet në 16.4 milion euro, ku të paktën 8 lojtarë vlerësohen nga 1 deri në 1.6 milion euro. Karabaku është skuadra më e suksesshme azere në vitet e fundit, duke luajtur edhe në fazën e grupeve të Championship në edicionin 2017-2018. Edhe Shkëndia njohu kundërshtarin e saj në këtë edicion të Champions League. Tetovarët nisën me statusin e favoritëve ndaj Nome Kaliu, skuadër që sezonin e kaluar ka fituar titullin e dytë kampion të Estonisë. Ndeshjet e para eliminatore në Champions do të luhen në datat 9 dhe 10 korrik, ndërsa takimet e kthimit në 16 dhe 17 korrik. Kuksi, Teuta dhe Laçi kanë mësuar gjithashtu emrat e kundërshtarëve që do të përballen në Europa League për 9 kampionët e Shqipërisë. Shorti ka vendosur përballë hungarezët e Debrecenit, skuadrën më të suksesshme në Hungari në dy dekadat e fundit. Teuta do të ketë një përballje më të kalueshme pasi Dursakët do të sfidojnë në raundin e parë letonezët e Ventspils, skuadrën që eliminoi sezonin e kaluar luftëtarin e Gjirokastrës. Shorti vështirë edhe për Laçin, që do të ndeshet me skuadrën izraelite Hapoel Bersheva. Prishtina, ndërkohë e cila e nis rrugëtimin nga faza para eliminatore, do të përballet me gjigantët skocez të Rangers nëse kalojnë me sukses klubin modest nga Gibraltari Santose. Ndeshjet e para luhen në 11 korrik, ndërsa takimet e kthimit një javë më vonë në datën 17 korrik. Ish-presidenti UEFA Michel Platini është vënë në arrest për shpalljen fitues të Katarit si vend organizator për botrorin e vitit 2022. Legjenda franceze e futbollit ndodhej në rezidencën e tij në momentin që u shoqërua nga autoritetet policore drejt qelive të paraburgimit në Paris. Platini do të hetohet për korrupsion lidhur me mënyrën se si janë fituar të drejtat e organizimit të botrorit të ardhshëm. 63 vjeçari ka drejtuar futbollin europian prej vitit 2007 deri në 2016, kur u dënua me 6 vite pezullim nga kjo detyrë, vendimi i cili më vonë u reduktua pas apelimit në gjykatën e Lozanës.
Studentët e artit vizual dhe dashamirësit e këtyre mediumeve artistike kanë mundësi që të njohin nëpërmjet një pikpamjeje objektive historinë e artit në Shqipëri. Ermir Hoxha, pedagog i Universitetit të Arteve, sapo ka publikuar punën studimore të një dekade. Me të mbërritur në Tiranë pas studimeve në Itali, Ermir Hoxha, tani më pedagog në Universitetin e Arteve, pati një mision. Doktoraturën do t'ja dedikonte veprave shqiptare. Sot pas 10 vitesh, ai ka mundur t'i jap dritë studimit të tij, një libri që pa diskutim është një histori e artit që i duhet jo vetëm studentëve, por edhe një lexuesi të thjeshtë që do të njohë më të mirët e artit vizual, që nga viti 1858 e deri në vitin 2000. Qëllimet e mia kryesore kisha realizimin e një historie arti, qoftë për studentët, qoftë për një periodizim dhe një kalim të gjithë periudhave të artit shqiptar, dhe periuda që doja të merja më tepër në konsiderat ishte periuda moderne, periuda mas viteve 90, kështu që duke u shtyr në kohë, unë fillova që nga një mesi i 900-s që të analizoja artin shqiptar dhe të kuptoja vitet 90. Si çdo studiues tjetër që për të kuptuar tashmen duhet të studioj të shkuarën. Si ka qenë procesi i mbledhjes, po themi, apo njojjes së veprave? Ke qenë në fondin e galerisë kombëtare, ke qenë, domethënë, ku ke shëtitur ti për të mbledhur gjithë të materialet dhe për ta kuptuar këtë të shkuar? Në fakt është pjesë rutinë e zakonshme punës si studiuesi. Një studiues është gjithkohës në kërkim të imazhit, të informacionit, të intervistave që kanë njerëz, në bërjes intervistave. Është gjithmonë i kujdesshëm kur është në fondet të galerive të qyteteve ose të kombëtares. Gjithashtu është gjithmonë në kërkim të imazheve që kanë artistët që kanë në studiot e veta personale ose në arkivat e tyre personal. Dhe puna për mbledhjes shoqërohet bashkë me punën humultuese dhe analizuese. Pra është një punë që vazhdon në mënyrë kronike gjithkohës. Sa e vështirë ka qenë për ty që t'jesh Ermiri studiues para asaj që një vepër të ka bërë më shumë përshtypje se tjetra, apo të ka lënë mbresa, je lidhur më shumë edhe do doje të shkruaje shumë më shumë se sa ke shkruar. Një studiues gjithmonë mundohet të jetë objektiv, pra të jetë i pa anshëm dhe mos bie prej emocioneve të momentit, por ndodh diçka që një vepër arti është ka një tingull emotiv, i cili komunikon me publikun. Përtej mesazhit që e ka, përtej funksionit që është ndërtuar, ka edhe një pjesë emocionale. Për mua pjesa emocionale, me të drejtën, është pjesa më e vërtetë e veprës artit. Dhe ai është momenti i parë që ti futesh në marrëdhënie me vepër arti dhe është pjesa më e vërtetë e saj që unë mundohem të mos ta humb kurrë atë. Ai vazhdon të jetë në kërkim të imazheve për të vijuar këtë histori arti, së cilës duket se do t'i dedikojë jetën. E ka ardhur tani momenti të njihemi me parashikimin e motit me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Në fakt, edhe gjatë ditës së nesërme do të pritet mot me kthjellime dhe vranësira në pjesën më të madhe të territorit. Vranësirat shtohen në fakt në zonat malore, por edhe në ato të ulëta, duke lënë vetëm Bregdetin me kthjellime dhe vranësira kalimtare, ndërsa rreshtet e shiut gjatë ditës së nesërme shtrin zonën e tyre jo vetëm në zonat malore, por edhe në pjesën më të madhe të ultërsirës perëndimore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave, ato nesër do të vijojnë me një rënje të lehtë si në mëngjes dhe në orët e mëzitës, duke bërë që vlera minimale të ulet në 10 gradë Celsius, kjo në ekstremin verior të Shqipërisë, ndërkohë maksimumi do të ulet në 31 apo në zonat e veçanta edhe 32 gradë Celsius. Për sa i përket kontinentit evropian, edhe gjatë ditës së nesërme, Europa do të mbetet me vranësira të shpeshta në 90% të sipërfaqes së saj, por megjithatë rreshtet do të mbeten të kufizuara sërish në zonat juglindore të Europës, pjesërisht në zonat qendrore. Ndërkohë, megjithëse do të kemi vranësira të shpeshta në të gjithë Europën perëndimore, vranësirat do të jenë të shpeshta, por rreshtet do të jenë të përkohshme dhe në zona të izoluara. Për sa i përket temperaturave, ato nesër mbeten konstante thuajse në të gjithë Europën, përjashtuar një rënje të lehtë me 1-2 gradë vetëm në zonat me rreshje të kontinentit evropian. Ky është informacioni i motit për ditën e nesërme në Shqipëri, Ballkan, por edhe në kontinent. Bashkë mirupafshim. E ky ishte edhe informacioni i fundit i përgatitur për këtë edicion. Kemi ardhur në fund, bashkë do të ndahemi këtu. Ju kujtojmë edhe një herë të klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com për të informuar me zhvillimet më të fundit e po ashtu të na ndiqni edhe në faqet tona në rrjetet sociale. Faleminderit dhe natën e mirë.